Mirë se erdhët shok, unë jam Ejtësioni, edhe sot kemi luajtur me këtë lojën si wrestling që është, këtu jena me Arisin. Ku jeni shok? Sot kemi mushtyu në me Arisin, kush po rrehet më fort, ja kush po fiton 3 raunde. Edhe tash jam kush po fiton shok. Aris kush po thotë se kemi fituar? Te o, nuk dihet tash. Na sta fiton te se shpesh unë kemi ujtën. Për shtë e kena bërë sot shok këtë videon. Se edhe unë edhe kjoj në atë lufart, jena ushtru me këtë loj. Edhe të është të rekordojmë që të është edhe pja kalzin e ju të falu e furt është. Nëse i pëlqen kjo loj edhe nëse dërë një qënë me vazhdu me naj FIFA 17 A5 veç pat shkujnë një koment vazhdoj e me qitë loj edhe unë e vazhdoj. Shuk mos harani me bo like, i shkon shumë mirë. Hajde ali shkani të zgjithi. Të shtatë borë në gjenjen. A, në përsi këtë zohë, gjenjen. Hajde, njësë. Hajde, njësë, jales. Hajde. Pillaj, round day 4. Për që më shkëpë të gjithë lomë. Hajde. Kja e gjithë të vejtë të nga të shurë të... O mu shurë dhe Allahe. A po beres? Po. Që përdojmë nga të shurë, për shkëpë të shkëpë të shkëpë të shkëpë të shkëpë. Kena mu gjakës, kena mu pëllo, kena mu saka të kej. E për e gjithë të shkëpë. A të shurë të ashtë e për shkëpë të në? Hajde, në njësë. Hajde. Ara, ara, kaderes. Hoca. Yok, yok, kaba öyle bobi. Bu hiç yaka şey mi var ya sen? Ya, koş gelin, nasıl şakayım? Ha, koş gelin. Ah, bu var hava. Aha, hava var. Kaç da koma blokü keyfim size böyle. Oğlum, çıkın. Ara, ara, ara. Bu kan kaba yoksa, malum var. Hayda, ah, kaba var. Kaba, ah, tá tudo bem. Olha lá, olha. Olha. O Ares, olha o Ares. Olha. Tchau, tchau. Olha o Ares. Isso, tá, isso, tá. Tchau, tchau, tchau. Isso, daí, ik. Ik. Ik, mole. Tchau, tchau, minha. O que é que você quer? Bola në të shkinë atë ullë e valohë. Po shkinë atë për ta ku së shkinë atë të gjithë. A, vëllë, bëjtë që ka në të shkinë. Bëjtë që e shkinë. Hajde, shuk. Kena të luftu shumë fartë. Arisi, valla, me që të shkinë ma në rrëtlej. Hajde, hajde. Hajde, u, pas ti gjë vëllë në të të. Hajde. U, farë goditje, Arisi në kryje. A dhe në kipa? Hajde, në ku që nga vani. Në të fërë gjitha të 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 A të dhejmë Toma, shumë që është të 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 vitesh. Hajde, hajde. A i shkëm pak mirë, më të që gjokë. E, më të që gjokë. Më veç më shumë bëkë, shumë arë së është të më të gjokë të figurë, shumë më bërë në kallë. Uuuu, është lëve bakit, hajde, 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 më shumë mbrojve, lufta. E va, ju më mbrojve, të ka mbrojve, dhe. Që të bërë këmë, hajde, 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 hajde. Uë, dhe ja të bërë kësa, se dhe më të bërë këtë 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 k Kërdo në është, o, nalë, nalë mëre. Ua, jeshtë mëre. A, kërdo një poshët. Halo,
Së të iqë kë nësë janë, ta të kujnë ashtë të ta që më shkua maj kërë. Fërë të luarës, në shë fitën të eqë, që të raunë? Ke gjak janë, ke shpër gjak. Hajde, e nisëm. Hajde. Pa shpinë, nësë më dhona, heqë. U të mbrojtë farë. Olha lá, estou aqui não. Olha ali, sai daí. Olha isso, mas que estilo, isso é um de vitês. Olha isso, eu disse para ele. Olha. Vou matar os queijos, mas isso aqui não vai com o escrito. Isso aqui me pediu o titão, é isso. Nossa, que tu habita de checar mesmo, pá. É, agora não volta lá. Olha, eu tô com a com o roll flow, que é isso, caralho. Eu não como nunca para deitar, eu não deitar. Sei, brava. O que se ela me derra? Ela contenta raiders no que se ela. Faz-se pelo aqui. Outra folha. Tinho, faz o dique. Olha, olha. Raque, raque. E cantou, gato. Eu acho que me interessa o Itaiá, mas não é comigo aqui, ó. Chefe, mete, mete, mete. Mete mais coisa. Olha bem que varia assim, tá? Não sou muxa, até despeito. Tens um despeito da muxa. É por ti és nega tu muxa de cadalho. É, é bom, nega é a mané. Ui, eu disse aqui, olha, olha. Olha mais coisa, olha. Olha. Haydi. Haydi. Sabuğum var haydi ama. Ulan mutlu güzel. Anlatalım. Haydi ama de de. Çıkar alın da tuzlu mutlu bak sıçan valla. Haydi ama falan haydi Ares haydi. Kapışın kısmı bir de çıktı. Uy sola. Oğlum tutar. Sola hez bir de. Ne sola abi. Ah çok bakalım bana. Ne ya çıktı. Haydi haydi. Olha se me trouxe uma espécie de tarde de um momento que é. Olha, mas... Olha, que já aqui nada, só tira para uma só. Olha, yes! Muita! Muita! Yes! Vai lá, isto é muito grande, escuti, Zuzak. Olha lá, o nega cam, me sinta. Olha lá, muita, lá está. Vastilho, din, din, se é vastilho, tá, não é, mas vou se ter, olha. Bravo, é até de cima. Bravo. É farto que ele está bom. Está com um bom frio aqui, já está com já cruz. Se eu te asprimes que muito eu vou fazer jogo, deixa eu ver. É, só sai, é isso. Ia bate, ia bate. Ia bate, ia bate. Ia bate, ia bate. Ares? Só o terceiro vai disparar? Olha, arreio. Ui, estou de braço. Felipe, olha, arracate, arraque, meu irmão, arraque, ote! E te bate a esquerda para arraque, ote! Ah, a esquerda para abrir. O rei chega, chega um pouco. Olha, ele bate a esquina. Ué, ué. O vedu me të rëzohen, edhe me të pëshu bëgë sa më së pënër të të pëshu. Do të me shtë të shkinë, mas të të më në rahat. O, shit, që bo, o, ju, ju, ju. Ma, ma. O, ek, ek, ek. Yes, pështëva. Për pak. Yes, nëgë. Alloj, nëgët e kam një shantë, në pështu pështë. Valla. Kër je i fjurë, kje i fjurë, taj e shkam shatë samë. Shka, shumë të këtë mishën kështë t'i rafë shurë. O, yes! Të dekë dhe të rafë shurë. Yes! Hajde njo. Që një të mushin të ka të shpejt? E, ku t'i e shqibor. Êshtë ma mirë, ku t'i e shqibor.
Já foi duro, só nada. Nada, deixa pra lá. Posso, posso, mano. Deixa aí, show. Ah, tá com dor de coma? Ah, tá, cara. Mano, a folha. Mano, a folha, pô, aquilo que é tática é sonet. Escreve-me como, é bem? Mas mesmo com ele me livre aí, tchê. Tigo. Vamos escrever uma neira na tua esquina, mas estás a ter para que te faça levar na tua esquina, mano. Ah, já dei round aqui na baixo. Só para falar, é só que me vistam. Tu olha aí, como é que tu se é? Sou um killer. Seguro? Está cheio, parece. Ah, são que é nervoso. Não, toma para toma, é? É, mas... Este lá, meu Deus. Muito lá, este. O balde é bom, mas eu te tiro na palma. Esse, mano. Nem eu vejo. Já quando isto está bom, já se trica. Mas me chupo bugs. Pisse não, tê. Ah, mas está de rir, tê. Oxe, estes só estão muito maré. Só uma ia que Maria está aqui. Não, olha o que estava. Eu sou lá que estou com o balde. Certo, eu preciso disto, olha. Mas muito pichado de stel, adep... Ah, é bom, né? Isso é muito bom. Só me vê se está muito bom. Se o chadane é? Bastei sempre choco, vê-te se nivrou-se e é com bom mesmo minuto. Vá lá, fora da casa de Taris e amor, fitou-se onde esteve a 2 rounda, ali se me round. Bravo, Ares. Na história, só estive onde esteve a ser round em fundo de cá. Me passou que a ponta daquele vídeo, make it lillian. Mas agora é bom like, comment, me vais tu, mas falhou e calzane. Fitou-se dia de gostaste. Fitou-me na chuca, pô, que tal onde que tem a arice. Gostaste a chuca, cheia-me.